Por kjo ide a I krijon një diskurs I ri pra në sferën publike thjesht a ju ka thytur, ju ka kërkuar dikush për ta dhënë këtë ide dhe mbase për të krijuar një frymë e tillë më pas sepse pas edhe disa njerëz të cilët kanë shkruar në rrjetet sociale që janë bashkuar idesë suaj, kërkesës suaj. Siç gjithmonë ju e dini që biznesi ka fuqi dhe mbështetëse nëse institucionit të Kosovës ose institucionit arsimori nevojitet në ndonjë ditë financiare, unë personalisht me kompaninë time kisha me ndihmu me 100.000 euro, po që se kishte pak me thyje, atë se për me thyje karakteristikat e qëndrimeve diametralisht të kjo është kundër ta. Pra, këtu nuk kemi... Je në gjendje të japësh 100.000 euro, apo? Po thoni kështu. Ashtë që, une për veti mund të thonë që do jap 100.000 euro, po që se me kërkot dhe shumica e biznismenve të tjerë, po që s'te kishte me qenë një numër I vogël, një diferencë e vogël në mënyrë që të dolim shumë pozitivisht nga këngërs, dhe kishte me qenë mirë, se që të gjitha qeverive, parësia sindikatave gjithmonë është kërkuese për të drejta dhe të ardhurat antarëve të vetë, nësa qeveria gjithmonë është refuzuese ndaj të gjitha kërkesave që vinë, ndaj gjithmonë duhet qimë të timesh. E qartë, po bëj pyetjen, por me shumë gjasë nuk jemi duke u kuptuar se po ish mangeni. Thjesht, zoti Kelmendi, mos u ka kërkuar dikush nga qeveria, nga Ministria e Financave ose Arsimit që dilin me këtë ide, apo dikush nga zbashku në mënyrë që të shkoj me pas të krijohet një frymë e tillë që nesër ose një ditë tjetër kur të arrit marrveshja të jetë pak a shumë e tillë. Thjesht për të kontribuar zgjidhjes ngerqit. Nëse e ju keni për cilë, unë vazhdimisht kom qenë nismetar I ndërmjetësimeve dhe politike, edhe I takimeve të ndryshme politike. Kjo është një ide personale imja nga një vullnet dhe një dëshirë që këngërç mos të tentoj në zonësit. Pra,